Famëqenë e Bukushit. Ata kishin konë në hotela, nëpër hotela dhe ata kishin pas dikon me ushtru dikon mas pakti 3 muj dita, 2 muj dita, 3, edhe ishin kohë edhe mu pague. Na thishëm pse ata u armatosën ka shpejt, na s'po armatosemi ka shpejt, po të na nuk u pritke 3-4 muj, dhe mo Kosova s'ka pas ku me ushtru, ti atje me shku me ushtru, se kish nevoj veni për me një armatim edhe ushtar të ri. Bile, kurse arreja beja shke ke bleke magart, kualt, i bleshëm, ka ndodhë një magare këna ble 3-4 herë, ose një kali. Vike tjetër dhe kjo kali jem. Edhe në Shqipënie, fishekin seve këna mojt. Orë mesja këna mojt fishekin seve për arsye që s'dishe mo ka moru. Çdo ditë shkojshëm te shtabi në Tropoj me prit për me marr armatim. Je po vje sët, je sët, je sët, je sët. Një nën pjesë ka qenë kjo e Bukushit. Më thonë, ka qenë e Bukushit. Ata kishin konë në hotela, nëpër hotela dhe ata kishin pas dikon me ushtru dikon mas pakti 3 muj dita, 2 muj dita, 3, edhe ishin kohë edhe mu pague, për me pagesë. Atje kom dëgju, adin përmes atyne ushtarëve që i kom taku atje të KFOR-kit, Po, na nuk ishëm për me bo atje dy ushtri, po ishëm një ushtri, dhe më thonë, na deshëm me kohë e veçëm ushtria çlirimtare e Kosovës, UÇK. Hajt, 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 hajt. Fillun disa mi ndrru ato farmendimesh, fillun më kyq në UÇK. Na thishëm pse ata u armatosën ka shpejt, na s'po armatosemi ka shpejt, ata në fakt ishin pas vendlindja 3%-shin edhe nuk marshin ata shumë njerëz, po i marshin disa, i trajneshin ka 3-4 muj det, po të na nuk u pritke 3-4 muj, dhe mo Kosova s'ka pas ku me ushtru, ti atje me shku me ushtru, se kish nevoj veni për me një armatim edhe ushtar të ri. Kemi prit 3 javë dit, çdo dit i mi qu ren me ren, shkojshëm te ku dhonshin armët të veni, të shtabi ku u shpërndojshin armatimet. Atu kur kish nej pakic arme që vishin, ju dhonke një grupi, edhe u neske e farë grupi, ka ndodhë edhe për tyni që kanë ronë prita, po jo mu armatos krejt. Ka pos që jenë orë pis Zvicrë, Peja, ne dikush ka ardhë me arme të veta. Atje, na për shembull të kishëm pos pare, na kemi mujt mi ble edhe vetë. Po s'kemi pos pare tona, atje ish pas kohë pazari armeve, si tash pazari në Fushë Kosovë që bëhet, ose në Prishtinë, ose dikun në pazar, me zgjedh dhe se cili arme, lej-lej armesh. Nëse e marshe me prek, se u dëfke me veta, ba me këshyrë, po nëse e kapshe arme, nëse marshe, dilke ka gja shumë probleme ta. Kanë qenë një grup i mërzim për tyne, për Shqipnis, po kanë qenë një grup, kanë qenë shumë njerëz të mirë dhe na kanë qelë dyrt, e na kanë ndimu, e na kanë dhonë edhe buk, e sa kanë pas mundësi. Po disa janë konë që s'na kanë prit mirë, disa, tash. Ata se cili e din vetë për tyne, bile kurse arreja beja shke ke bleke magart, kualt, i bleshëm, ka ndodhë një magare këna ble 3-4 herë, ose një kali. Vike tjetër dhe kjo kali jem, aj tjetër jo kali jem, u dëfke me dhonë paret hera ti, hera ti, hera ti, që mes me pas fjalusje, se na ishëm një vend ku s'dishëm, se atu ka pas të baj edhe sert kanë pas të baj, se bili na i kanë masakrue, dy ushtarë na i kanë masakrue atje, në Tropoj. Edhe në atë ku na ishëm hala pa armatosën mirë. Kur armatosën mirë, a besoj që na edhe në Shqipënie fishekin seve këna mojt. Orë mesja këna mojt. Fishekin se për arsye që s'dishe mo, ka moru, se u konë qaq e, ka qenë rrezik. Ata tu ardhë pej Hoxhaj, ata është pej, pej Tropojën Hoxhaj tu shku atë, pej Hoxhaj tu ardhë në Tropojë, s'e di bash sakt, po i kanë, i kanë hjek, ja kanë marrë me tesha, me kejt edhe i kanë masakru, i kanë vra. Tashti, a janë ko serb, a tashti nuk p'i di, se s'e kom pa kush u ko, Po kanë qenë një grup që janë pagu edhe pej serbeve, sidomos kur jena nisë me shku nëpër, kur i çojshëm armatimin në pej Tropoje, kemi një javë ditë kina bajt arme, masi në armet, kina bajt arme me magar, me kual, për me çu deri te kufini. Ka ndodhë shumë njerëz kanë na kanë lyp pare për mos me gju atje nga të kufini. Fatkeqësisht, tën, po ka pos edhe njerëz që të Shqipnisë kanë qenë krah neve, kanë qenë ushtarë me neve, edhe në kohë, qysh me thonë, de, kanë, edhe kanë dek për, për atdhe, për, për ven tonin, edhe na kanë bashkangjitë. Po ka pos disa Që në kohë vetëm ju ka interesu parja edhe s'i ka interesue kush je ti a ça po do me bo ti. Domethonë janë konë disa lloj njerëzish edhe në atë pjesë anena. Tash a janë konë të pagun që në Kosovë që ka pas që edhe sot paguhen pej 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 Serbie, besoj që ka pas edhe anej njerëz që janë pagu pej Serbie për me bo sene tilla.